Qendra Tirana Art po zhvillon projektin qendër, qëllimi të cilit është informimi dhe ndërgjegjësimi të rinjve mbi parandalimin e trafikimit të qënieve njerzore. Projekti është thirrur në disa qytete të Shqipërisë, ku njëri prej tyre është edhe Durrësi. Aktiviteti nisi ditën e parë me trajnimin informues mbi shkaqet, pasojat dhe kuadrin ligjor të këtij fenomeni. Ditën e dytë, nxënësit punuan për krijimet artistike duke pasqyruar nëpërmjet ngjyrave, linjave dhe kompozimeve një ritë marrë nga trajnimi një ditë më parë. Para ditën e sotme, aktiviteti është finalizuar me ekspozitën e përbashkët të nxënësve në qendër të qytetit. Nxënësja e shkollës Jan Kukuzeli Tenisa Shkaba tregon se nëpërmjet punimit të saj kërkon të thotë stop trafikimit të qënieve njerëzore. Ne, duke qenë se morëm informacionet e trafikimit të qënieve njerëzore, interpretuam trafikimin e qënieve njerëzore me një shfaqje me bëra në pikturë, në tavaloz. Ju konkretisht keni këtë punim. Të na shpjegoni çfarë po thotë? Atëherë, unë kam interpretuar trafikimin e qendrave njerëzore, duke qënë se është shfrytzuar me dhunë për para. Dhe ne i themi stop kësaj shfrytëzimi. Drejtuesja e Tirana Art, Jona Dividi, prehet se 25 punimet e paraqitura japin mesazhe të forta sensibilizimi për parandalimin e trafikimit të qënieve njerëzore. Qendra Tirana Art, me mbështetjen financiare të zyrës së marrëdhënieve të publiku të ambasadës amerikane në Shqipëri, organizon aktivitetin qendër. Ky aktivitet ka disa kohë që zhvillohet, vetëm në qytetin e Durrësit, por kemi qenë edhe në Shijak, në zonat rreth Shijakut të Durrësit, në Maminas, në Rubjek, duke përfunduar sot aktivitetin. Sot kemi 25 piktura të realizuara nga nxënësit e shkollës Jan Kukuzeli në qytetin e Durrësit. Janë krijimtari artistike të cilat përcjellin mesazhe edukuese, sensibilizuese kundër trafikimit të qënieve njerëzore. Ky aktivitet ishte menduar faktikisht që sot të zhvillohej në një mënyrë tjetër, në një mënyrë akoma dhe më të bukur, duke i përmbledhur të gjitha krijimet artistike sot në qytetin e Durrësit. Megjithatë, ne po i përshtatemi kushteve të pandemisë dhe pse jo një zëri bashkë me nxënësit e qytetit Durrësit i themi stop trafikimit të qënieve njerëzore. Punimet ekspozuara para ditën e sotme në sheshin Liria të qytetit tërheqën vëmendjen e kalimtarëve që vlerësuan pikturat e realizuara nga nxënësit e shkollës Jan Kukuzeli.